Jemi rikthyer në studio dashumiq në këtë pjesë të dytë të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri. Themi mirëmëngjes të gjithë atyre të cilët sapo janë zgjuar dhe kanë vendosur ta nisin ditën me emisionin Mirëmëngjes Shqipëri. Do të fokusohemi tashmë tek të tjera tema dhe informacione. Në fakt, ditën e nesërme në datën 24 qershor do të nisë festivali mbarkombëtar folklorik i Gjirokastrës. Mezi kemi pritur në fakt dhe këtë vit sigurisht që ka marrë një vëmendje të veçantë duke u promovuar. Pjesë e këtij festivali në një kohë do të marrë pjesë edhe Ansambli Gjergj Kastrioti për të bërë kështu të mundur përfaqësimin e diasporës nga ShBA. Do të kemi mundësi sot që nëpërmjet një lidhje me Skype të jemi me krijuesën dhe producentën e grupit Joli Agolli Paparisto për të folur më shumë për përfaqësimin e diasporës shqiptare. Mirëmëngjes dhe mirëserdhë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Zonja Paparisto, çfarë mund na thoni rreth zanafillës së grupit dhe punës tuaj prej vitesh si krijuese e tij? Por vetëm fjalë mira kam për të thënë, sepse vërtet është bërë një punë shumë e mirë dhe shumë e madhe për ta mbajtur grupin. Unë do kërkoj të falur si fillim, sepse ne jemi duke udhëtuar, jemi duke shkuar drejt aeroportit dhe ndoshta do kemi ta ndërprerje kështu të vogla. Por grupi është një grup i krijuar që në vitin 2006 në Michigan, Gjirokastrës Kastrioti. E përfaqëson diasporën, kryesisht të Michiganit, sepse dihet Amerika është shumë e madhe e mbushur me shqiptarë dhe ka dhe grupe të tjera. Dhe për grupin Gjirokastrës Kastrioti, unë flas në kompetenca, sepse është gjira ime, dhe dua të them që është herë e tretë që marrim pjesë festivalin folklorik Gjirokastrës. Po si çdo herë, është gjithmonë një emocion i veçantë. E vërtet është, dhe në fakt me zi po ju presim t'ju shojmë duke performuar në festivalin e Gjirokastrës. Me gjitha të flasim pak për historikun edhe për mënyrën se si edhe për punën se sa është dashur për të mbajtur gjallë këtë ansambël dhe për të marrë pjesë në festivalet të ndryshme apo në për evente të ndryshme. Sa e thjeshtë apo e vështirë ka qenë? Të dyja bashkë. E vështirë është sepse duhet të një disiplinë pune shumë e madhe. Është një koncept i krijuar tashmë për vitesh, është një koncept shkollor, si kurse çdo shkollarti tjetër, që fillon që nga mosha 3 vjeç e gjysmë fillojmë ne. Dhe e thjeshta është sepse duke pasur pasionin dhe dëshirën për të marrë sa më shumë nga kultura shqiptare, njerëzve dhe fëmijëve që jetojnë dhe janë të lindur këtu, e bëjnë shumë të thjeshtë, e bëjnë dhe të bukur. Si tem, është një eksperiencë dhe është një punë që unë që e kam dhe punë, pavarësisht nga dëshira, është një punë që nuk do ta kisha krahasuar me asnjë lloj pune tjetër. Pra i kam të dyja të kombinuar me njëra tjetrën. Dhe kur flasim përveç eksperiencës si punë, si profesion tuaj, flasim pak për eksperiencën e pjesëmarrjes në festivalin folklorik kombëtar të Gjirokastrës. Cilat janë sfidat kryesore që keni hasur ju në organizimin e udhëtimit për pjesëmarrjen në këtë festival? Pyetja është shumë e bukur kjo, sepse udhëtimi me një grupi nga Amerika në Shqipëri nuk është i kollajt, është shumë i vështirë, sepse ne jemi larg njëherë, gjeografikisht jemi shumë larg, përveç nga ana e distancave, plus duhet një punë shumë e madhe, sepse dihet që Shqipëria është profesioniste, dhe në sidomos në folklor, dhe ne pavarësisht se punojmë shumë fort këtu, po nuk kemi në rangun e profesionistave, edhe pse sa herë kemi ardhur në Shqipëri jemi vlerësuar për punën shumë të mirë që është bërë. Gjithashtu shtohen vështirësitë sepse i kemi të rinj, kërcimtarët, është edhe një përgjegjësi për t'i marrë të çuar nga një shtet në shtetin tjetër. Ndonjëherë problemet financiare nuk janë të mëdha, por ndonjëherë dhe janë, dhe kryesisht me çfarë ndodh në ditët e sotshme, çdo gjë ndryshon nga dita në ditë, edhe çmimet të verë kanë qenë të jashtëzakonshme të udhëtimeve. Megjithatë, triumfon gjithmonë dëshira, pasioni dhe qëllimi që ne i kemi vënë vetes, sepse ne të dëshirën për të mbajtur kulturën shqiptare e kemi kthyer deri në vetmohen. Kështu që ky udhëtim për Gjirokastër këtë vit është shumë i mirëpritur nga gjithë ne dhe jemi shumë të kënaqur që po e bëjmë.
Dhe në fakt, unë nuk e dija shikoni, po kam nga mbrapa dhe kërcimtarët. I përshëndesim. Mirëmëngjes të gjithëve. I përshëndesim. Nuk ju dëgjojnë se unë ju kam në kuqe. Ah, okay. Po e di që jemi duke komunikuar, po. Dhe në fakt për t'u vlerësuar, Joli, e gjithë kjo sakrificë për sa i përket pjesëmarrjes në festivalin e Gjirokastrës, përveç faktit që duhet punoni shumë për sa i përket performancës, nga krahu tjetër është edhe udhëtimi, distanca është e largët, sigurisht përgjegjësia është e madhe kur ke të bësh me një grup cilin duhet ta menaxhosh. Dhe në këtë rast gjejmë dhe rastin t'ju falenderojmë dhe t'ju komplimentojmë për punën tuaj. Megjithatë, ndalemi pak tek performanca që do të zhvilloni në Gjirokastrë. Ku do të jenë bazuar elementët dhe me çfarë do të përfaqësoheni? Po, ne do të performojmë, jemi caktuar të performojmë me datën 29 qershor, dhe do të kemi një program rreth 25 minuta. Është i përbërë nga grupi valeve, gjithashtu kemi dhe pak recitim, kemi dhe një djalë të vogël moshës 9 vjeçare që këndon. Kryesisht koreografi, i kemi munduar t'i kapim në të gjitha zhanret, ose më mirë të them, nga të gjitha trevat, ose nga trevat kryesore, pra veri, jug, Shqipëri e mesme. Dhe duhet kemi parasysh që ne, edhe këtë transportit, nuk kemi atë favorin e kostumeve që ti kemi, do më dhënë, ti marrin të gjitha me vete, kështu që kjo na kushtëzon pak, që mos të pasqyrojmë detajet të shumta të folklorit, sepse nuk mund t'i përgjigjemi dot me kostume. Atëherë mundohemi të kapim ato më principale. Për shumë është një valle e Shqipërisë të mesme, që përten me dimi, është vallja e veriu që kemi kostumet e topojës, është edhe valle e jugut që kemi kostumin e jugut. Pra pak a shumë ato më kryesore. Ndërko, zonja Paparisto, a keni planifikuar ju të performoni në festivalit të tjera folklorike që mund të mbahen në Shqipëri ose edhe në Europë për të përfaqësuar kështu diasporën e ShBA-ve pas këtij festivalit të Gjirokastrës? Po pa tjetër, sepse doja të thoja që për para këti festivalit, si kur se tash dhe më për para, kemi marrë pjesë dhe dyherë të tjera, dhe kemi marrë pjesë në festivalin e Vitojës, që zhvillohet në Tuz, kemi marrë pjesë në festivale që bëjnë në shtetet të tjera të Amerikës, dhe me siguri dhe në të tjera që nuk ndodhe në për vëndet të tjera ku ka shqiptarë, absolutisht. Si kur se i cilësova është mision këtë për ne, edhe e kemi me shumë dëshirë dhe me shumë pasion, në përqenë shumë. Edhe është dhe një kurorëzimi punës që bëjmë në fakt, sepse punon fort gjithë vitin dhe diku duhet të shpalosësh të vlera. Dhe unë duke qënë se nuk jam dhe shumë odeste nga natyra, kam dhe një grupë mrekullueshëm që vërtet janë shumë dhe talentuar, dhe është gjunati mbashkë të mshehur, duhet të shohë gjithë bota shqiptare kudo që është. Po, kur vjen puna tek udhëtimi dhe tek transporti, përsa i përket edhe besueshmërisë së prindërve, si funksionon kjo pjesë, përsa i përket edhe ardhjes së fëmijëve në Shqipëri? A keni pasur probleme, a keni hasur probleme tek rezistenca ndaj prindërve, apo e kanë kënaqësi që fëmijët e tyre të marrin pjesë në këtë festival? Kënaqësia po kuptë që merret dhe me rastin që ka një prind për fëmijën e tij. Po ne jemi si një familje e madhe, se ne, përveç faktit që jemi dhe shikojmë çdo javë me njëri tjetrin, njihemi për vitesh e vitesh, dhe është krijuar që ka pini me mësu në të rast të anu, por përveç kësaj, unë nuk kam vetëm, sepse kemi dhe disa prindër që na shoqëroj, dhe fëmijët e unë, kam e vetë, kam një këtu në Matis, dhe me pinja të tjera, janë fëmija zakonisht shumë të mirë. I kemi fëmi shumë të mirë që dhe problematik. Pra, ekziston një lloj sigurie midis prindërve, edhe mësuesve dhe prindërve të tjerë që na shoqërojnë. Pra, është një problem i zgjidhur ky. Atëherë policia është e madhe, kuptohet. Unë që i kam marrë për sipër. Zonja Paparisto, ne jemi shumë të lumtur që ju kishim në këtë komunikim, sigurisht ju urojmë rrugë të mbarë edhe mirë se të vini edhe të përfaqësoni kështu dinësisht edhe ansamblin e diasporës Gjergj Kastrioti. Unë ju falenderoj shumë nga zemra që më patët në emision, edhe me zi që presin të ashovin Shqipërin, se dumë shumë fort, nuk di që të them tjetër, mirë ju gjeqim. Është shumë kënaqësi të komunikonim së bashku, mbi të gjitha për të folur edhe për festivalin e Gjirokastrës, po për t'i kujtuar edhe publikut atë vajzën me flok të shkurtra ku në filmin edhe kështu edhe ashtu na bëri përshtypje në fakt në ato vite ku nëpërmjet ndihmës së regjisë un po e plejoj për ta kuptuar se
çfarë kontributi keni lënë ju në kineman shqiptare, përsa i përket njërës prej skenave, pikërisht ati filmi që nga ka bërë përshtypje, një vajzë me flokë të shkurtra në motor, e cila në momenti që heq kaskën, e kuptojmë që kemi të bëjmë me një motoriste dhe jo një motorist. Me Joli shoqën e kursit, dhe tashti po vjen Joli, koreografja grupit Gjirokastrës Kastrioti, që të prezantoj Diasporën. Po faleminderit që solli vëmendje. Faleminderit, faleminderit, shumë kënaqësi. Faleminderit. Ju pafshim.